Kto lëndina, këto kodra, këto male që shikoj tash. Këtu kalova fëmirin time. Këtu kam përjetuar lirin e plot si fëmi. Ky është vendi im. Ky është fshati im. Dhe sa herë që kthehem këtu, këtu frika nuk ekziston. Këtu ka kujtime shumë të bukura të mirësime. Dhe gjithashtu, mund këtë vend këtu, këtu ka ndodhë balafaqimi im i parë me një marrje të përgjithësisë për jetën, për mbijetesën, si kujdestar, apo thënë shkurt si çoban i baktive. Nuk e zgjolla me vetdije këtë vend, po pasi ula këtu të pushoj, dhe vetë dishëm doja ta kujtoja kur këtu më ka shiju buka e parë. Si kur unë djeja se e meritoja. Kuptohet që në atë kohë nuk kam ditë këto vlera, nuk kam qenë gjendje të jetoj vetë dishëm, si kurse si jetoj sot. Pra ndaj shoh dhe rikthehem mu në ato momente, ka qenë një buk e shishme e maz dhe kryp dhe gjithashtu uj. Më duket si kur i kam shikuar edhe në ato momente, në ditën e parë kur më kanë filluar marrjen e përgjithësisë. Njeriu ka nga njëherë disa ndjesi, përmallohet, ose thjesht ka dëshirë që të shkojë një vend dhe këto detyrat dhe obligimet ditore që kemi ndërtuar, nga një jetë dinamike, siç po e quajmë në qytet, dhe shpesh na bëjnë disa kufizime, pavarësisht dëshirës dhe mallit që kemi për të vizituar vendlindjen tonë. Sa do që këtu në këtë vend, sigurisht, sikur në çdo vend tjetër të botës, njerëzit din të tregojnë për edhe për përjetime të rënda, prapse prap vendi asnjëherë nuk është fajtor, por ne si njerëz din ta bëjmë të mirë dhe din ta bëjmë të keq. Vendi është ai që është. Dhe krejti kjo është në dorën tonë se si duam t'ja japim apo t'ja heqim vlerën që ka. Nuk është asë rastësishme pse krijuesi, Zoti, vendosi që unë të linë në këtë vend këtu. Jo tash kuptoj që unë mund të shëtis gjithë botën, mund të gjithë të jetoj aty ku dua, për këti vendit tim, gjithmonë do t'i mbetem bërgj, që t'i kthejni investim këtu, si shajnë falenderimi, mirë njohje, për jetën, që me ka dhuruar Zoti mu në këtë vend. Këto fjallë që po them, nuk jenë fare të përgaditura, as nuk isha në plan që të bëj në i lloj video,
erdha që të ndjej këtë ngrohtësi, këtë qetësi, këtë ajër, këtë tokë, këtë ambient. Zgjova dhe që të ndaj diçka që të lënë në arkivën time. Dhe kur ti vi koha, ta zgjedhi të ndaj edhe me të tjerët. Me dikët që i është bo problem vendi ku jeton, që ta duan vetën, ashtu si që janë, aty ku janë, me ato rrethonat që kanë, që të kthehen tek vetvetja, tek brendësia, tek ndjesia. Mos t'i kushtojnë shumë rëndësi vendit se ku janë. Asnjëherë nuk është e rastishme se ku ne ndodhemi. Ne gjithmonë ndodhemi pikërisht në vendin e duhur dhe për një arsye shumë të madhe. Dua t'ja jap vetes një këshill në këtë vend këtu ku jam, dhe ty aty që po më dëgjon. S'ka rëndësi se kur do ta shohësh këtë video timen, kur do që t'jetë ai moment, do të përcjelli një mesazh që ta duani veten pavarësisht vendit se ku jeni. Mos t'i shtyp një ndjenjat e juaja. Lejoni të rrjedhni si kur uji. Lejoni jetën tuaj, vetën tuaj të rrjedhë si kur uji. Pavarësisht problemeve, sfidave që mund të keni në këto momente. Ktheuni pak të shpirtit të juaj, të frymarja juaj. Mendoni të paktën 3 sekonda para se të thuani një fjalë. Merrni spaku 3 herë frymë para se të bëni një veprim. Thank you.